Përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët në video e për kemi Sot që jemi të bërë eventin Hera parë se na të bërë eventin e O, oh, le ko këfan të pina më fund shqipe Unë s'kam Robux sa shqipe se kam arru me fut në Dulën kretë në trim vet Hajde Tererere Terere Shqipe bëni like Shqipe bon fuse që ata shqipe Na i kanë shkatru brainrotat Si që shqipe dulën kretë për serverit Po duhet inshallah na që të semi na i gjanë sema E të semi Shqipe vrem ke fuse i herë prap që ka U di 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 Las tralitës jëp jëpsitës S'kam jep jep unë Ja. Ku, shë pasën qit. La qa, bum. Vrejmë që ne që zo. Lës kukaraqa s'kam pra. Se e futa pra i herë, po. As si mutation së mra shqipe. He. As si mutation, sa i natë. Si? Shqipe bëni like. Si jam server, si server privat më duket vetja. Që ka si të shqipe? V or L, po po lër, hika ne. Super V-ja dhe L-ja, janë super brainrota. Tu kemi spina shqipe? S'pas këna shqipe, jo, qa fat. Koti. Një hour 22 sekonda do mu bo respawn. Reset që thash respawn. Na si ti tako lucky block në na jep Los tralalaritos këtu. Los jopsitos kisha unë. Qa? Ja, s'ka gjë. I le të më bëni like shqipe. Shkëm për 250 në hym plan vëse brainrot. Kur tjetë eventi, ju jap zemra ju që të do. E në kur të shkojmë 500, dhe atëherë rrezik i bëjë Robux, a hapim server privat e ne do hym live. E ne ju japim brainrota si përim poshtë i mi. Këshita 600 që këta si. Qa doni ma? Sa atëherë kam bo brainrotat mirë, unë po hyna në server privat. Shqipe vrejmë një herë që na del? Kina, kina na i friends, boshim atë ritualin, po hiku. Ka hika i rituali me katër vet, si bëhet guerrir digjitale, se shoku im ka dy guerrile, unë kam një. Tre mo shoku im, e ne bëhen fix shqipe. O, shqipe, shqipe të mia. A, si gjanë sot do dalë, shqipe, qëne? Vëlle, are you sick? Njoni si të ka gishin një, tjetër thoka, e të rrosum grusht. Shqipe, unë së mund bëj shumë video, shqipe se jam bërë me vëlla të vogël, shqipe dhe prandaj s'kam bërë gjithë javën se kena qenë ngarkum, shqipe, prandaj s'kena bo video, shqipe, dhe s'mund i bëjmë shumë video të gjata, 10 minuta, 5 minuta, që këtë video të qenë 5 minuta në do e mbyllim, shqipe, s'kam që me bë. Sepse shqipe duhet që t'i bëjmë pak sepse kemi punë. Ose 4 minuta mund të jetë kjo video. Tuk. Shqipe. Shkim 5 minuta në mbyllim videon shqipe. O, ju lutem shqipe, ju kam thonë më gjeni dy bicikletera. Se të bëjmë ritualin, kur t'hapën serverin tim, privat dhe hym me, po më gjetët një bicikleter jeni më të mirit. Po ma dha dhurat. Elefanto, se du shqipe, s'kam që du. Rebirth e mund a bëj, po s'kam shok. Shumë. Kam mund shok, po kam bazat plotën në ata. Shqipe unë po ju them, mirë pafshim dhe shkojmë në video të tjera. Bëni like, subscribe dhe mirë pafshim.